Spektaklin gjyros që dhurojnë flamingot në lagunën e Nartës ka shtuar interesin e turistëve vendas dhe të huaj për të vizituar zonën e mbrojtur në Vlorë. Në paketa turistike është shtuar tashmë edhe laguna e Nartës, ku përpos natyrës së veçantë mund të shijohet edhe pamja që ofrojnë rreth 5000 flamingot që qëndrojnë atje. Drejtuesi i administratës së zonave të mbrojtura në Vlorë shpjegon se pse Narta është një habitat i përshtatshëm për flamingot dhe se si është dyfishuar numri i tyre në lagunë. Vërejmë që ka një shtim të numri, diku të 4500 deri në 5000. Kjo për shkak sepse është një habitat i përshtatshëm për flamingot dhe është dhe pozitive për biodiversitetin. Martin Gorishi, drejtori i administratës së zonave të mbrojtura në Vlorë, thotë se pigmenti roz që kanë flamingot është karakteristika kryesore që tërheq vëmendjen. Specialisti i zonave të mbrojtura shuan kuriozitet për ngjyrën e flamingove dhe për ushqimin që ato preferojnë. Bikaroteni quhet, pra një pigment që ka të njëjtën ngjyrë pra, që merr dhe ujë, dhe kjo njëkohësisht është baza ushqimore e një krustaci, që pastaj konsumohet nga flamingua, pra është të sinxhiri ushqimor shkon njëkohësisht edhe ngjyra. Laguna e Nartës është laguna e dytë më e madhe në vend dhe sipas specialisteve, është habitati kryesor i mbi 20.000 shpendëve nga të cilët më të veçantat janë flamingot dhe pelikanët.